Përshëndetje zonja Xhixho, faleminderit për mikpritjen këtu në studion tuaj, edhe për shërbimin që bëni në shërbim të shëndetit dhe nutricionizmit. Doja të pyesje pak në lidhje me dritrat. Edhe ku flasim tek dritrat, doja të mbështetesh pak tek nisështeja që nuk ka shpeshherë shumë për të folur, është malli më i konsumuar, më i lirë në treg, por gjithashtu ka dhe ai vlerat e tij të amidonit ose vlerat të cilat mballafaqohen shpeshherë me rëndësinë ose problematikat që mund të japë trupit. Sepse përgjithsisht, po le të flasim pak në lidhje me këtë produkt. Drithrat, unë do të marrë një këndim të gjerë dhe pastaj. Po, e shikoj pa tjetër në makro. Drithrat janë shumë të rëndësishme për organizmin tonë. Unë në njëri krahasoj me si me zjarrin që ne vendosim poshtë tenxheres, që ne të përfitojmë atë përfundimin e një ushqimi shumë të mirë. Ashtu është edhe për trupin tonë. Ai është flaka që ne japim trupit për të kryer të gjithë reaksionet e tij kimike. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të kemi 1% të caktuar të dritrave në ditë për organizmin tonë, për të ruajtur masën muskulare dhe ka të dhëna të shkencërore të pafundme, për të qenë të përqendruar siç duhet, për të ruajtur insulinën në një nivel të caktuar që ne mos bëjmë ulje dhe ngritje të sheqerit ose të jemi nervoz për gjatë ditës. Ama, kur futemi në dritha të përpunuara apo të papërpunuara, pastaj këtu na ndryshon pak këndvështrimi i të parit të vlerave ushqimore të dritrave. Dritat janë shumë të rëndësishme, sa më të papërpunuara të jenë ato, aq më të ushqyeshme dhe më të rëndësishme janë për shëndetin tonë. Nisështja pastaj është një dritë i përpunuar, liron sheqerin e gjak në mënyrë fantastike. E përdorim kryesisht për të rregulluar ushqimet. Ai përdoret gjithsesi në prodhimin e burumit, të makaronave, ndoshta edhe çokoladave, ndoshta edhe salcave. Vendoset gjithandej, sasia është shumë e vogël. Domethënë funksionon si lidhës i këtyre elementeve. Domethënë nëse ne e vendosim nëpër ëmbëlsira, na favorizon që të bëhet një gjë kompakte. Nëse ne e vendosim nëpër salca, favorizon që të kemi një salcë kompakte. Por sasia e vogël që ne e përdorim atë nuk na jep efekte të dëmshme në organizëm. Në rast se do ta merrni për një sasi të madhe, pa diskutim që sheqeri që ajo në vetvete favorizon për gjakun ton, nuk është e mirë. Është shumë e përpunuar. Mendoni se duhet të ketë një sasi plevojshme trupi për nisështje? Ne sheqerin dhe kryesisht nga dritat e marrim gjithandej, kështu që nuk e liri për atë. Nuk e konsiderojmë fare të nevojshme për organizmin nisështje. Domethënë është thjesht një element i rëndësishëm që ne të plotësojmë këto formulat për të plotësuar recetat tona ushqimore. Mirë, unë të falenderoj shumë për këtë pjesë që lidhet me nisështen, është një produkt që gjendet gjërësisht, është shumë i lirë, për gjithashtu ka dhe problematikat e tia dhe rekomandohet që dozat jenë krejtësisht ulta dhe në vendet ndryshme të botës në bazë mirëqenies ka doza shumë të ulta, le të themi. Me drejtë. Kështu që të falenderit shumë. Faleminderit juve.